divizjet më tiste të komanduara nga Rusia janë pjesë e një strategjie për të prodhuar në Prapavi. Për të prodhuar në Prapavi. Kulak të betejës ball për ball NATO Bashkimi Sovjetik Rusi shkurt për të prodhuar këto lëvizje. Dhe un kam qenë i bindur dhe vazhdoj të jem i bindur edhe sot e kësaj dite që dhe gjitha këto shërbime paguajnë njerëz në Shqipëri se kanë paguar. Nuk kam të drejtë në këtë moment bindjen time t'ia transmetoj panelit i themi që një pjesë që paguajnë nga shërbimi rus. Nuk e them. Por njëkohësisht i kërkoj, njëkohësisht i kërkoj, të shem e të fjalë që nuk im të drejt ju. Është turp. Të më thoni mua, një person që jam kundër jush, që jam pagu nga qeveria. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.